Ne jemi vende të vogla. Ne, Kosova, Mali i Zi, Maqedonia, gjithë Ballkani, por gjithësi, po sidomos ne, ky krahu ne, Ballkani Perëndimor. Bosi, në gjeopolitikën, fuqi kaq të vogla nuk mund të jetojnë pa mbështetjen e ndërkombëtare. Pastaj se si e sigurojnë mbështetjen? E sigurojnë në mënyrë patriotike atje ku ka interes vendi apo e sigurojnë në mënyrë korruptive siç po ndodh sot e me favore atje pak rëndësi ka. Po ne nuk mund të jetojmë. Kjo është fatkeqësia jonë, po se s'jemi as Franca, as Anglia, as Rusia. Atje. Ky njeri është i izoluar. Tashi ne, sado që t'i vim vërdallë kësaj pune, jemi të izoluar, të vetëkontrollum. Pardje erdhi ai që që Tajani i Italisë. Majti fjalim atje në një hotel, takoi Spiropalin, ku e di unë që lloj lloj personazhe, dorës dytë, s'du t'i ofendoj, po gjithsesi kjo është historia. Nuk gjeti kohë me pi kafe. Para 3 ditëve erdhi ai McAllisteri, nuk është se është princi i botës, ai, po gjithsesi është një funksionar komunitar. Hyni brenda në Parti Demokratike, takoi një, dy, tre deputetë, atë që është kryetari, s'pati kohë me pi kafe. Ti vazhdon të jesh mas kaq vjetëve prap non grata, je me drejt, je pa drejt nga Amerika, Anglia. Ti po e dënon pra, ke izolu këtë tënde. Pala tjetër merr gjithë avantazhet e kësaj gjërësie, po e them atje, gjeopolitikës që ka. E meriton, se meriton, formule, gjë që, po s'është momentumi jot.